shumë shpejt, rreth 13.000 banorë përgjatë rrugës Babregja në Tiranë nuk do të kenë probleme për të furnizuar me ujë të pishëm. Bashkia dhe ndërmarrja e ujësjellësit po zëvendësojnë me një linjë të re, investimin e kryer rreth 40 vite më parë. Njëkohësisht, punime po kryen dhe në Bovill, me qëllim dyfishimin e kapaciteteve të furnizimit me ujë të pishëm të banorëve në kryeqytet. Në vitin 2019, që është viti i parë i planit tonë 5 vjeçar për Tiranën ujë 24 orë, që në 2024 do duhet kemi ujë 24 orë. Edhe besoj që si viti i parë i këtij plani që miratuam në Këshillin Bashkiak, fillimin e kemi shumë mbar me Bovillën, me linjën e transmetimit që jep ujë gjithë Astirit dhe zonës Tunazës Re dhe pastaj me gjithë ndërhyrjet kapilare. Sipas kryetarit të bashkisë, Tirana renditet qyteti i parë në vend sa i përket pagesës së faturave të ujit të pishëm.